Një ditë para seancës, majoranca dhe opozita janë shfaqur më të ndara se kur për akti normativ, duke shkëmbyer akuzat të ndërsjellta për mënyrën se si është shtruar çështja në konferencën e kryetarëve. Ne si opozit kërkuam dhe njëherë që akti normativ të tërhiqet nga qeveria, nga Zoti Celibashi, sot na thuhet që nuk pas ka vlerë as dialogu, as gjë tjetër, sepse akti normativ, gjë që dije në fakt, i ka filluar efektet e tij. Të gjithë kuptojmë që akti normativ është një normë juridike e cila e fillon efektet e vet që në momentin kur ajo miratohet. Por nga ana tjetër kjo edhe në pikpamje formale juridike nuk pengon ose nuk eliminon mundësinë për të ulur dhe për diskutuar në lidhje me këtë çështje. Kreu i grupit demokrat Edi Paloka, edhe pse deklaroi votën kundër aktit, nuk konfirmoi as praninë dhe as bojkotin e opozitës në kuvend. Ne do të mbajmë qëndrimet tona, sigurisht nuk do të marrim pjesë në votimin e këtij akti. Absolutisht jo. I unifikuar për të mbrojtur qëndrimin kundër votimit të aktit, kreu i PDU Shpëtimit Rizi tha se majoranca duhet të kishte kërkuar konsensusin e opozitës. Jemi që palët do të gjenë një lloj dakordësie në mënyrë që ky ligj i cili është miratuar me konsensus, sigurisht që duhet kaloj në parlament me konsensus. Ndërkohë siç njofton zyra për shtypje kuvendit në mbledhjen e konferencës së kryetarëve, kreu i kuvendit Ilir Meta tha se është e pamundur që akti normativ të nxirret nga rendi ditës së njëjtë, pasi kushtetuta përcakton qartë që aktet normative hyjnë automatikisht në rendin e ditës së parlamentit. Por para se të niste konferenca e kryetarëve, majoranca u dukse bëri përpjekjet e fundit për të arritur një zgjidhje të kënaqshme për të gjitha palët lidhur me aktin. Para se të niste mbledhja në një vizitë të papritur në kryesinë e kuvendit, u shfaq kryeministri Edi Rama, i cili bisedoi për afro 30 minuta me kreun e kuvendit Meta. Edhe pse nuk pati asnjë njoftim zyrtar për takimin, temë kryesore duke se ka qenë akti normativ i qeverisë, por biseda nuk prodhoi asnjë rezultat. Majoranca do të përdor forcën e kartonit duke kaluar me 84 vota në kuvend aktin që shtyn me 6 muaj hyrje në fuqi të ligjit për statusin e nënpunësit civil. Thank you.